përshëndetje, sot jam vërtet I lehtësuar nga mbyllja më në fund e procesit gjatë burokratik të miratimit të ligjit të pensioneve për shqiptarët italisë. Halal dhe vickla, talljet, përqeshje, deri dhe sharjet, jo ishte rren, jo ishte loj, jo u harrua, jo e paç haram, jo e tjerë, e tjerë. Rëndësi ka që tani më mundi dhe sakrificat e një jete në punë matandetit shqiptarëve do njihen. Njësoj si për italianët. Asnjë dallim. Kjo ishte njëra nga dy marrëveshjet absolutisht më të vështira të pensioneve, se bëhet fjalë në këtë rast për gati gjysmë milion njerëz dhe jam falenderues Giorgia Melonit, pa cilën kjo punë nuk do të merrte fund dhe mund të merrte vite e vite të tjera. Tani qershia mbi tort për të vënë dhe për të mbyllur të gjithë të cikël mbetet marrëveshja me Greqinë. Qelli është hapur përsëri nga ret, që siç e dini u mblodhën prap për arsyen që dini dhe vendosmëria ime është të mbyllim të tëra çështjet ende të hapura me po atë vizion, me po atë vullnet, me po atë ndjenjë respekti e bashkëpunimi që së bashku me kryeministrin Mitsotakis kemi ndarë qysh se jemi takuar për herë të parë. Unë kam shumë besim që mandati ynë I 4 do të jetë edhe mandati I pensioneve të ligjëruara të shqiptarëve të Greqisë. Ashtu siç do të jetë pa diskutim mandati I heqjes ligjit luftës dhe I vënies mbi I të gjitha pikave të dakordsuara për zgjidhje mes nesh. Shqipëria 2030 dhe Greqia do të jenë së bashku në Bashkimin Evropian dhe do të kenë lënë pas çdo hije të shkuarës, duke ofruar më shumë se kurrë për të mirën e përbashkët të dy popujve, por edhe me bindjen se në këtë botë gjithmonë më të trazuar, së bashku jemi shumë e shumë më të fortë.